shikues të Tribuna Channel, mirë mbrëma, faleminderit që jeni edhe sonte në politikë në vigjilje të 10 vjetorit të pavarësisë Kosovës, në 10 vjetorin e ditëlindjes së shtetit të Kosovës, preokupim kryesor i banorëve, qytetarëve, trive të Republikës ende mbetet punësimi, pra zhvillimi ekonomik, investimet e huaja direkte që natyrisht do të ndikonin ndjeshëm në mos të madhe në përmirësimin e gjendjes sociale të gjithë secilit prej nesh. Mungesë tyre, natyrisht kërkesë kryesore e jona si shoqëri ende mbetet liberalizimi i vizave si mundësi e vetme për të emigruar, për të gjetur punë dhe për të stabilizuar ekonomikisht në vendet e Bashkimit Evropian. Por sa realisht kemi bë ne si shoqëri për këto 10 vite në drejtim të investimeve të huaja direkte, cilat janë projektet e mëdha të Kosovës për muajt dhe vitet në vazhdim realisht, sa do të ndikojë kjo në përmirësimin e gjendjes aktuale të ekonomisë, të zhvillimit, pastaj tek ndikimi direkt që do të ketë kjo tek trit dhe banorët e Kosovës, janë disa prej gjërave të cilat ne sonte do të bisedojmë me të ftuarin tonë, ministrin e zhvillimit ekonomik, zotin Valdrin Lluka. Zoti Lluka, faleminderit që jeni sonte në Politike Tribuna Channel. Faleminderit për ftesë, kënaqësi. Natyrisht për të biseduar për 10 vite investime në Kosovë, për 10 vite zhvillim ekonomik Kosovës, nuk do të mjaftonin 45 minuta sa zakonisht gjatë ky emision, por do të bëjmë një rikapitulim gjithë asaj si realisht e keni gjetur ministrinë, cilat janë projektet tuaja të mëdha, sepse Kosova po mbush tashmë 10 vite dhe është bërë si thua një rutinë që zakonisht në përvjetor ditëlindjes saj ne festojmë, gjindemi gjithandaj shesheve, ngrisim lart flamuj, por në anën tjetër jemi të papunë, s'po kushto janë shumica e banorëve dhe trive të Kosovës. Po. Ministria, domthonë, e kam gjetur normalisht me plot sfida, që vazhdojnë të jenë edhe sfida të tanishme, sidomos sfidat në sektorin energjetik. Siç e dini, domthonë është edhe pjesa e projektit të Kosovës së re, të cilën qeveritë e kaluar në vazhdimsi kanë punuar atë, sepse është një projekt që ka zgjatur tashmë që 12-13 vite, e sidomos qeveria e kaluar me të vërtet i ka kushtuar rëndësi më të madhe, të cilën e ka parafruar mjaft shumë atë marrëveshje negociatat me kompaninë Kontur Global. Dhe normalisht në brenda një afati për rreth 3 muaj, për rreth 100 ditë të para të qeverisjes, kemi arritur që të përmirësojmë edhe disa kushte dhe ta finalizojmë si kontratë, ta heqim nga tavolina si një projekt që me të vërtet ka konsumuar jashtëzakonisht shumë kohë, vëmendje dhe nuk është bërë shumë që sa vite. Prandaj unë besoj që me nënshkrimin e asaj marrëveshje kemi hapur një potencial jashtëzakonisht madh si për kompani tjera vendore, por edhe për kompani tjera të huaja të vinë në Kosovë rreth atij projekti, të gjenerojnë mira vende pune, si dhe normalisht nuk është vetëm projekti si projekt që ka ndikim pozitiv në ekonomi, por gjithashtu edhe ato rrjedhët ekonomike që vijnë si pjesë e projektit. Po ashtu, sektorin minerar kam gjetur relativisht pa bërë ndonjë ndryshim, pa pasur ndonjë gjë në proces, me përjashtim ligjit mbi Trepçën që ka kaluar dhe është stagnuar totalisht, pra nuk ka pasur asnjë lëvizje në aktivizim të Trepçës. Tash jemi duke marrë me intensitet të shtuar në atë aspekt dhe besoj që shumë shpejt edhe ajo pjesë do të hiqet nga agjenda dhe pastaj janë edhe projekte tjera më madhore. Natyrisht do të flasim për gjitha nga pak gjatë këtyre minutave në vazhdim ministër. Më intereson di si është ekonomia e Kosovës aktualisht. E thash edhe një herë, domethënë kërkesat janë të mëdha, njerëz kryesisht kërkojnë që të ikin jashtë mungesë të vendeve të punës. Sa realisht po bën qeveria për të thithë investime të huaja direkte në Kosovë? Kemi një ligj për investimet të huaja, për investime strategjike që është thënë që do të jetë domethënë lehtësues si disa procedurave tjera, apo implementohet, si implementohet, kush janë kërkesat kryesore që vijnë nga jashtë dhe sa triton që çdo vit dalin tregun e punës, mund të shpresojnë një perspektivë në Kosovën e tyre në 10 vjetorin, 12 vjetorin e pavarësisë, në vitet e vjetra. Unë besoj që Kosova është ballafaqur me shumë sfida këto 10 vitet të fundit, sidomos me jo stabilitet politik të qëndrueshëm, pra nuk kemi ne asnjë qeveri që ka qëndruar në tërë mandatin e saj politik për këto 10 vite dhe kjo normalisht në vazhdimsi kur është përputhur me raste të ndryshme të korrupsionit dhe me gjëra apo me imazhin le të themi më të mirë të Kosovës për perceptimin e korrupsionit që është në vend, normalisht nuk ka ndikuar pozitivisht tek investitorët e huaj. Ne kemi mesatarisht në këto 10 vite të fundit rreth 300 milion euro në vit investime të huaja direkte që janë. Dhe këto nëse i shikojmë mirë dhe analizojmë, rreth 80% apo 90% e tyre janë si rrjedhori e diasporës tonë, të cilët në secilin projekt, edhe pse shumica ndoshta investimit është investimi i huaj real, por ka një faktor ku ka ndikuar diaspora jonë për ta sjellur atë investim këtu. Pra, ato investime që kanë qenë
pothuajse të kënaqshme deri tani, prapë se prapë janë falënderim i diasporës dhe jo vetëm i këtyre pjesëve të qeverisë që ka bu punën që duhet. Unë besoj që me të drejtë shumë qytetarë nuk kanë vendet punës dhe shikojnë forma të ndryshme për të ikur, por e ardhmja është besoj që është më e ndryshme, ka shumë arsye pse them këto, janë shumë projekte në fushë, mirë po duhet edhe një bashkëpunim më i mirë, sidomos në fushën e edukimit, për arsye se shumë investitorë që vinë në Kosovë kërkojnë të kenë shkallësi të gatshme në treg, gjë të cilën nuk e kemi. Për shembull, po ta marr rastin prapë po kthena te Tëmbët Centrale Kosovare, do të punësoj rreth 10.000 veta për shembull gjatë fazës së ndërtimit. Dhe nga këto 10.000 veta janë qindra që do duhen ta zëm saldus të certifikuar. Dhe një gjë të tillë nuk e kemi në Kosovë. Ata pak që kanë qenë në Kosovë, një pjesë normalisht vetëm punojnë, kurse pjesa tjetër edhe kanë gjetur punë jashtë vendit, siç është për shembull në tregun e Gjermanisë, i cili po konsumon gjithë këta eksperta të fushave të caktuara në Kosovë. Por kjo është edhe një sfidë të ardhmës, sepse po ballafaqohemi me tregun vendor për nevoja ku tash kemi shumë metal përpunues që kërkojnë atë shkallësi, po nga ana tjetër kemi edhe tregun e Gjermanisë i cili po i kërkon një atë shkallësi dhe jep viza tash me një afat shumë të shpejtë dhe një kohë mjaft të gjatë. Dhe kjo sfidë në të ardhmen do të na shkaktojë edhe probleme të tjera, sepse nëse ne arrim bëjmë politika që certifikojmë sa më shumë shkallësi të ngjashme, të gjithë do të gjejnë edhe mundësi për të larguar nga Kosova për të punuar një rrugë shumë më të mirë se sa do të punonin këtu. Unë mendoj që fokusimin në këto lloj certifikimi, në trajnime të ndryshme për të krijuar disa shkallësi të gatshme që i ndihmon investitorëve në projektet që janë në vijë për të ardhur, pra, do të ndihmonte edhe punësimit jashtëzakonisht shumë dhe besoj që kjo do të ndihmonte edhe aktivitetet e zhvillimit ekonomik të vendit. Kemi pjesë tjera që duhet të fokusohemi është normalisht imazhi i vendit. Pra po them, kemi pasur në vazhdimsi një imazh jo të mirë. Jo vetëm si pjesë e ne që kemi bën ndoshta punën e mirë, por edhe për shkak të lobimeve të vendeve të ndryshme që kanë bën lobime negative rreth Kosovës. Kjo duhet të ndryshojë qasja, duhet të jemi më bashkëpunues në këtë aspekt. Kemi qenë me fat që sporti dhe kultura ka arritur ta ndryshojë këtë perceptim negativ në vendet e UE, për shembull kemi dim shumë mirë që kemi pasur edhe në lojë olimpike një sukses jashtëzakonisht madh në fushën e muzikës e gjërat e tjera. Prandaj pse ti mos përkrajmë më shumë këtë aspekt dhe të jemi përptecim përpara për ka imazhi, sepse më të vërtet në fund të fundit imazhi, perceptimi për vendin luan një rol jashtëzakonisht madh kur vjen puna për investitorët e huaj. Ne jemi në garë me vendet e rajonit. Të gjitha vendet e rajonit pothuajse jemi të njëjtë, le të themi, për nga zhvillimi i politikave. Dhe aty tash ka dallimin imazhi i shtetit, stabiliteti, çfarë ofron ai shtet, pra nuk është vetëm politikat ekonomike, por janë edhe gjëra tjera që investitori dëshiron të ketë të sigurt ato investime që i bën në vend. E kemi ligjin për investimet të huaja, kemi ligjin për investime strategjike i cili është funksionalizuar javën e kaluar, për herë të parë, pra gjitha udhëzimet administrative janë tashmë në vend, 4 projekte janë vetëm të interesuar të fillojnë procesin e aplikimit dhe besoj që vetëm këto 4 projekte, sepse siç e dim, është një vlerë investimit të caktuar që duhet jetë mbi për të kualifikuar si investim strategjik. Mirë po, ato projekte kryesisht janë të mëdha dhe hapen me dhjetra apo qindra vende punës, kështu që unë besoj që si potencial jemi në rrugë të duhur, do të ketë perspektivë shumë më të mirë në të ardhmen. Presim ta kemi një rritje të GDP-s rreth 6% nga viti 2019, një rritje e GDP-s për 6.5% që përpara mendojmë që do të gjenerojë vendet punës shumë më tepër se sa janë gjeneruar deri më tani. Prandaj besoj që perspektiva është e mirë, vetëm duhet kemi shkatësi pak më tepër në duar. Ministër, kur jemi tek imazhi i Kosovës jashtë, tek imazhi i Kosovës në klubit të ndryshme të biznesit, tek investitorët, si është imazhi i Kosovës aktualisht jashtë, kur kemi parasysh një krizë politike realisht, ka gjatë madhe që e ka lënë Kosova edhe në mandatin e kaluar qeverisjes. Pastaj kjo kriza e marrjes vendimeve të mëdha, Kosova jo rrallë herë është në kontekstin negativ për reprezentohet ballinat të ndryshme të gazetave në Evropë dhe jo vetëm. Kur flasim për imazhin, cili është imazhi i Kosovës jashtë aktualisht? Si mund të reflektojë një investitor i cili do të vijë të investojë në Kosovë në raport me këtë situatë politike, garancitë e tjera?
Po tash ne kemi pasur disa probleme që me të vërtet janë më të veçanta. Për shembull, gjitha këto problemet e krizave që është si demarkacionit, gjykata speciale, këto parashihen si nga investitorët e huaj si një gjë jo në rregull për të ardhmen e vendit. Se për shembull, nëse ata mendojnë që gjykata speciale mund të shkaktojë një ndryshim jashtëzakonisht madh politik në vend, e shohin si një rrezikshmëri në investim të tyre. Ose nëse demarkacioni çfarë ka ndodhur shumë aktivitete në parlament tregojnë një jo stabilitet të qeverive në vend. Prandaj investitorët e huaj kur kanë mundësi tjera nuk dohen mu fut pa ndonjë arsye në të lashe që me investu një shtet. Pra gjitha janë pengesa të cilat normalisht investitori vlerëson. Pra si një investitori huaj në takime dhe vetë që kam pas personalisht, çdo investitori bën analiza të ndryshme vendeve. Kur ka interes investitori të veçantë, nuk është që e parandalon shumë ndonjë krize mundshme politike. Ajo çka është problemi më madhor te ne është sepse ne nuk kemi mund me vite tash me qëndru ballë konkurrencës nga vendet e rajonit. Kjo është ndoshta dilema më e madhe dhe dilemë më kryesore në vend. Për shembull, ne si Kosovë, për shembull, gjithmonë kemi qenë më të ngadalshëm në ofrimin e stimulime apo incentivave tek investitorët e huaj për t'i sjellën në Kosovë, përderisa vende si Serbia e Maqedonia kanë qenë vazhdimisht proaktiv në këtë aspekt, kanë ofruar paketa të ndryshme, kanë ofruar për shembull pushimin e tatime. Ne jemi duke diskutuar pushimet në tatime, më kujtohet edhe kur kam qenë në agjenci që nga viti 2013 në agjencinë për investime. Dhe akoma sot nuk i kemi. Kurse pushimet në tatime ka Maqedonia që 10 vite tash. Prandaj gjitha këto mos veprimi jonë me kohë, qenit ngadalshëm me qenë konkurrent me shtetet e rajonit, na shkakton të lashe tek investitorët e huaj. Pra po them, kemi qenë me fat që kemi një diasporë të shëndosh, një diasporë shumë të zhvilluar dhe kanë arritur me gjithë këto sfida të sjellin investimet e huaj në vend, por mendoj që për në të ardhmet e vendit nëse dëshirojmë të jemi pra në atë top listën e shteteve të preferuar për investime, duhet të ofrojmë më tepër. Arsyeja vetëm është se si rajon jemi me të vërtet është rajon interesant për investitorët e huaj, se cili kompani e madhe tash e shikon Ballkanin tërsi si tregu tjetër potencial për të investuar dhe për të targetuar Bashkimin Evropian. Po tash ne garë nuk e kemi në masë globale, kemi me rajonin. Domethënë gara jon kryesore është Serbia, Maqedonia, Shqipëria, Malizi deri diku. Dhe ne duhet të shikojmë çfarë mund të ofrojmë më shumë se këto shtete për të arritur që investitorët të binin të vinë në vend. Afrojmë diçka më tepër momentalisht, ministër? Realisht jo. Tatimet i kemi shumë të ngjashme. Tatimet në fitim të korporatave, kemi një përparësi tatimin e dividenda, ne nuk i tatimojmë, shtetet tjera i tatimojnë. Nga ana tjetër kemi rrogat mesatare tash me presionin që po i bën sektori publik, ndoshta edhe rrogat mesatare kanë filluar të rriten pak më tepër që po ashtu e hupim edhe atë hapësi të konkurrencës. Një gjë tjetër që jemi më keq është shkatësitë në vend. Për shembull, ndryshe janë në Serbi mund gjesh shkatësi, vjen një kompani dhe i kërkon 100 inxhinier të kualifikuar, Kosovë është shumë problem me gjetë 100 inxhinier. Edhe kurse në vendet tjera më të mëdha është më lehtë me gjetë. Domethënë kjo është një disavantazh sepse investitorët e huaj, varësisht prej fushës nga vinë, kur ti duan ekspert të fushës, normalisht e shikojnë edhe atë faktor a gjenden në atë vend apo jo. Tash për ta treguar një histori për shembull, kemi dërguar një projekt propozim tek kompania Tesla, që është në Amerikë, Elon Musk, për ta ndërtuar Gigafactory, fabrikën e baterive në Kosovë që targeton tregun e Evropës. Arsyeja pse kemi dërguar këtë ftesë ka qenë për arsye se ai ka shprehur interesim për të investuar në Evropë, fabrikën e dytë parë ka në SBA në Nevada. Dhe në propozimin tonë që kemi bërë, normalisht ne kemi ofruar shumë kushte, realisht e kemi lënë të hapur edhe për ta për mi ofruar shumë gjëra të mira që më marr, sepse fabrika e tillë punon rreth 5000 veta, por nuk është asgjë vetë investimi, çka është benefitet tjera ekonomike, siç është çdo prodhim është eksport, rreth 3.5 miliardë euro vlera e shitjes që i gjeneron, ka mandej zhvillimin e shkatësive në vend dhe plus shumë biznese që përfitojnë duke qenë ata këto. Por një sfidë që mbetet edhe në atë propozim është si do t'i asigurojmë ne 5000 veta punëtor me shkatësi në fushën e krijimit të baterive, për shembull. Duhet të jenë profileve të veçanta. Profileve të veçanta. Normalisht ne marrim zotim që ndoshta me financim nga qeveria t'i sigurojmë apo t'i trajnojmë ata persona, po prapë për një investitor,
është sfidë jashtëzakonisht e madhe sepse nuk do mu ballafaqu me kokçame të ndryshme pa pas nevojë kur ka mundësi ndoshta një shtet tjetër për rreth, qoftë që edhe Bullgaria është konkurrent me ne. Mos harrojmë Bullgaria është pjesë e Bashkimit Evropian, kostën e fuqisë punëtore ka të njëjtë me të Kosovës, tatimet i ka pak më shtrejt, po qenit në Bashkimin Evropian ka benefite shtesë, kështu që konkurenca nuk është e lehtë, mirë po duhet dim se ku ti targetojmë dhe ta kemi aftësinë që ta negociojmë me secilin investitor drejt për drejt ato paketat apo stimulimet e ta. Kjo i bie që ne ende realisht si shoqëri nuk jemi të edukuar në kuptimin profesional për një kompani si Tesla për shembull që kërkon 5.000 njerëz për t'i punësuar në një investim të mundshëm natyrisht që mund ta bëjnë Kosovë. Po absolutisht, po flasim për një nuk po flasim për një gjigant botëror në fakt. Po flasim për një gjigant botëror, po flasim për një numër të madh të punëtorëve, sepse ne normalisht ka shumë donatorë që kanë investuar shumë në këto qendrat e trajnimeve që krijojnë shkallësi, po janë shumë të limituara, nuk janë shumë në masë të madhe. Dhe ajo është problem në vete. Unë prapë po them, e përmenda me herët Saldust, tash qeveria zvistrane ka dhënë donacione dhe janë në proces të zhvillimit të kësaj shkolle dhe certifikime sa më shumë veta, po nëse ne nuk certifikojmë me qindra veta, nuk është që kemi bërë shumë punë të madhe, sepse 100 vetë nëse i trajnojnë ata me dasht, me pas vullnet, me ikë nga Kosova, tash i ka lehtësu procedura qeveria gjermane për 14 ditë e merr vizën e punës. Do të thonë, për shkallësi certifikune ndërkombëtarisht është shumë lehtë me gjetë punë jashtë vendit, sidomos në Gjermani. Prandaj kjo është një sfidë për ne për të ardhmen tonë, sepse ne për me dash milion ata mos me dal nga vendi, duhet me ofru rroga që është konkurruese me ato që shkojnë me Gjermaninë këtë rast. Që është e pamundur në fakt. Është e pamundur, po nuk është të thonë ndoshta rroga një, sepse jo me çdo kusht ikin gjithë. Ata ikin vetëm kur kanë kushte shumë më të mira, sepse për kushtet barabarta edhe qëndrojnë. Po absolutisht. Mirë po duhet gjejmë forma se si edhe të rriten të hyrat për kushte për shkatësi specifike siç janë këto, por edhe normalisht duhet krijojmë hapësinë dhe vendet pune me këta krijojnë zakonisht investitorët e huaj. Parasysh ata kanë edhe kapital financiar që i përballojnë ato rritje të rrogave për ato shkallësi dhe kanë normalisht edhe know-how dhe gjitha. Megjithatë, domethënë po flasim për një periudhë jo vetëm 10 vjeçare, domethënë më tepër se 10 vjet dhe Kosova ende nuk e ka zgjidh çështjen e kanalizimit, si thua, të kuadrove, të orientimit tyre mbi profesionet e kërkuara me kohë. Natyrisht kjo nuk është vetëm sfidë e ministrisë që ju drejtoni zotri Lluka, takon edhe ministrisë arsimit, edhe ministrisë së tregtisë, pastaj edhe ministrisë punës ku njerëz të regjistruan dhe deklarohen si të papunë atje etj. Sa kohë do të marrë procesi i koordinimit gjitha këtyre veprimeve, se po flasim për një kërkesë gjithmonë të shtuar, domethënë të investitorëve për kuadra specifik brenda Republikës Kosovës dhe për një vonesë realisht të institucionet republikës të shtetit për të garantuar atyre kuadra, sepse që është e vërteta ne vazhdimisht dëgjojmë njerëz tek ankohen që janë të papunë, por në fakt, siç po e thënë edhe jo, mundësi ekzistojnë, veç se njerëz duhet të profilizohen në profesione të kërkuara. Absolutisht, po. Koha varet nuk është vetëm sa kohë kërkohet, është më rëndësi dedikimi dhe prioriteti i qeverive ka shi atij zotimi. Me buxhetin aktual, Ministria e Arsimit nuk mund të bëjë mrekullina. Domethënë duhet buxheti të rritet, të bëhet krahasueshëm me nivelet e rajonit, në mënyrë që të jap hapësirë zhvillimit të shkatësive. Pastaj posa asaj është koordinimi i punëve mes bizneseve, sektorit privat dhe universiteteve. Mos të jetë universitetet me kurrikula që nuk i përshtatet nevojave të tregut. Nëse ne shohim që kemi për shembull potencialisht një të ardhme ku jemi duke zhvilluar tash sektorin e minierave, jemi duke bërë një strategji për aktivizimin e shumë minierave të ndryshme dhe na duhen për shembull shkatësitë që i përshtaten nevojave të minierave, atëherë universitetet duhet të përshtaten asaj pune paktën për një kohë diku rreth 5 vjet deri në 10 vite. Prandaj koordinimi i universitetit me sektorin publik dhe me qeverinë është kritik, absolutisht është kritik në këtë aspekt sepse i përshtatet shkallësive që ata i krijojnë për tregun e punës. Dhe kur ka përshtatshmëri perfekte, atëherë normalisht në momentin që diplomon njëri nga universiteti ku do të qoftë nga ndonjë universitet, atëherë edhe vendi i punës gjenerohet më lehtë sepse më të vërtet prej fillimit është punu me atë vend punën në mendje. Dhe kjo i ndihmon sektorit. Për ta realizuar këtë
përveç koordinimit lypit edhe buxhet. Normalisht buxheti i shtesë është kritik për ta treguar edhe atë seriozitetin që qeveria ka ndaj shkrimit të shkallësive të caktuara. Megjithatë, konsiderojnë që nuk kërkon një buxhet të madh ose një angazhim shtesë që të shkohet tek nxënësit atje në shkollat mesme sidomos, pastaj edhe në shkolla fillore në klasën e 8, ndonëse tu thuhet që mos orientoni të gjithë në fakultetin e edukimit ose në fakultetin e farmacisë, sepse sikur gjithë duhet bëhemi tash edukatorë, farmacistë, juristë, ekonomistë, gjithë duam të punojmë në byro, por të orientohen ta themi tek profesionet më specifike, i thatë disa herë gjatë emisionit, për shembull është kërkesa e madhe për saldatorë. Po nuk ju garantuan një vend punë në Kosovë, njëjti sigurisht do të ketë një vend garantuar punë diku në Gjermani, diku në Evropë. Do të thonë, sa kërkon kohë që të shkohet atje të thuhet kështu ministrit? Do të është edhe mungesë komunikimi institucioneve me ta? Jo, unë për buxhetin ku përmendja është që për të krijuar shkallësi kërkohet buxhet, sepse kërkohet buxhet për të investuar në laboratorë, në pajisje të ndryshme ku gjitha shkollat. Domethënë, nëse një shkollë mesme profesionale bëhet për fushat e caktuara, duhet të ketë gjitha pajisjet që studentat të praktikojnë punë që i mësojnë në teori. E jo vetëm besin ato teorike, sepse realisht me një diplomë që e ki kry shkollën komplet në baza teorike për një shkallësi të veçantë, realisht je i papërdorshëm për një investitor. Nëse nuk kalon përmes praktikës gjatë kohës së studimeve, atëherë me të vërtet ajo humbje e asaj kohe të studimeve. Prandaj po them unë duhet buxhet sepse duhet avancimi gjitha niveleve shkollore për të përgatitur më mirë personat. Sa i përket pjesës vetëdijësimit, ndoshta kisha marrë shembull këtu për të mirë Irlanda. Irlanda si shtet, si qeveri është fokusuar që për vitet e ardhshme për shembull, kjo punë ka ndodhur para një 15 viteve, do të fokusohemi shumë në fushat e inxhinieringut, programimit, gjitha kompanive sepse kanë ndërgjetur që ato investime do t'i sjellin në Kosovë. Dhe për të futur më tepër studentat në atë fushë, për të larguar nga ekonomia juridike këto, kanë bërë kampanja vetëdijësuese në vazhdimsi. Kanë shkuar aq larg sa që i kanë targetuar nënat potenciale që kanë pasur fëmijë për para regjistrimit në fakultet, duke targetuar në revista të femrave apo tek frizerët apo kudo, duke treguar që e ardhmja e vendit në Irlandë ka më qenë inxhinieringu. Prandaj i lutem bindni fëmijët që të shkojnë në studime në inxhiniering. Sot, për shembull, Microsofti ka investuar mbi 1 miliard euro vetëm si kompani në Irlandë ku ka me mira programues të ndryshëm që targeton globalisht. Kryesisht nga inxhinieria. Nga inxhinieria gjithashtu. Pastaj ki Google e ka qendrën aty, Facebook ka qendrën aty. Gjitha këto kompani kanë vendosur me shku në Irlandë vetëm se ka kapacitet njerëzor jashtëzakonisht shumë në këtë fushë. Ajo normalisht për t'ia përshtatur edhe më mirë investitorëve të huaj në këtë rast, përveç kapaciteteve njerëzore, kanë dhënë pakete të mira të stimuluese, incentiva të ndryshme, kanë dhënë tatime, jashtëzakonisht kanë pas përfitime me tatime të ndryshme, prandaj një kombinim i tillë do të ishte perfekt për kompani të tilla për të tërhequr në vend. Mirë, po bëjmë një shkputje të shkurtë reklamash dhe themi pjesën e dytë bisedës, bisedojmë për projektet tona të mëdha, cilat realisht e presin, janë sfidat Kosovës të ardhmen. Regjia, shkojmë në blok shkurt reklamash. Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, zotrin Valdrin, zotri Lluka. Biseduam që për projektet e mëdha të cilat realisht e presin Kosovën. Natyrisht ka pasur goxha shumë zhurmë në lidhje me atë se bëm ose nuk e bëm mirë procesin e privatizimit. Më intereson di, natyrisht për këtë pjesë do të bisedojmë gjatë bisedës për Kosovën e re. Përmendën hyrjet bisedës 10.000 vendet e reja të punës, cilat do të hapen, do të krijohen gjatë procesit të ndërtimit të këtij projekti. Natyrisht duhet të themi që është projekti më i madh i investimit më të madh direkt Kosovë që nga pas lufta deri në ditët e sotme. Kur priten të hapen këto 10.000 vende të punës? Sa do zgjas procesi? Sa prej tyre do të mund të vazhdojnë të qëndrojnë si pjesë e Kosovës së re? Cili do të jetë impakti direkt, natyrisht sepse nuk do të jenë të angazhuar vetëm 10.000 njerëz aty, por do të ketë edhe një numër të madh kompanish të cilat do të jenë të ndërlidhura me realizimin e këtij projekti.
Po, projekti parashije tash domethënë është në fazën ku janë dukur përgatitur termat e referencave për tenderim dhe besoj që deri në fund të vitit finalizohet çdo gjë duke përfshirë votimin në parlament dhe në 2019 fillon ndërtimi, ashtu është planifikuar. Në marrëveshje kemi që në fazën e ndërtimit do të involvohen diku rreth 10.000 veta dhe pastaj në mënyrë permanente rreth 500 deri në 700 veta. Këto gjitha normalisht kërkojnë ajo që ka shumë rëndësi të cekët, që për të pasur impakt më të madh ekonomik në vend, jemi pajtuar gjithashtu dhe kemi në mënyrë kontraktuale që për gjitha shërbimet apo investimet që i duhen kompanisë për ta funksionalizuar termocentralen kosovare, nëse ka kompani vendore që me kushte të barabarta është me një kompani të huaj, atëherë e favorizojnë kompaninë vendore për ta kryer atë farë pune që i duhet. Prandaj kjo është bërë që të japim sa më shumë fuqizim sektorit privat në Kosovë, për arsye se ai spillover effect që thirret ka jashtëzakonisht efekt të madh në zhvillim të vendit apo në ekonominë të vendit, sidomos në zhvillim të kompanive me transferimin apo me krijimin e asaj know-how. Gjithashtu, me këtë projekt ne parashojmë të hapim një qendër për hulumtim dhe zhvillim, një R&D center, brenda tek parkut që është duke u bërë në Bernicë. Qëllimi i kësaj qendre që do të bëhet nga kompania të financohet është që të krijojmë shkallësi në fushën e energjisë, inovator të ri, të përkrajmë ide të reja në fushën, pra ata ndërmarrës se kanë ide në fushën e energjisë, pra që fusha e energjisë të jetë një fokus, sepse unë besoj që sektori energjetik ka një potencial jashtëzakonisht të pafund, sidomos tashti kur po flasim për energjinë e ripërtërshme, po flasim për energjinë termike, për ngrohtorët e gjitha qyteteve, shumë projekte apo eficiencën e energjisë, shumë projekte të ndryshme të cilat kanë më kriju mira vende pune në 10 vite të ardhshme, sepse janë kushte që duhet të plotësojmë, nuk kemi rrugë dalje tjetër nga Bashkimi Evropian dhe për të plotësuar ato kushte kërkon angazhim shumë më të madh të sektorit. Presim që termocentrali të ndërtohet për rreth 3 vite e gjys, pra në fund të vitit 2022, eventualisht fillimi i vitit 2023 të filloj puna në termocentralin kosovare. Prodhimi. Prodhimi, po. Dhe në momentin që fillon prodhimi, termocentrali Kosova A fillon të ndërprihet prodhimi dhe fillon të dekomisionohet, pra të shkatrohet. Dhe si rezultat i saj, ne besojmë që një pjesë e punëtorëve mund të transferohen me siguri në projektin e Kosovës Re. Pjesa tjetër deri atëherë normalisht ka një keku në mesatarisht ka një moshë të shtyrë të punëtorëve dhe një pjesë e tyre do të dalin në pension. Dhe kjo krijon edhe hapësirë për punëtorë tjerë shtesë të rinj nga tregu. Duke e futur gjithashtu këtu kemi edhe minierën e re të Thëngjillit, sepse minierën tash jemi në plan për ta ndajmë nga keku, ta bëjmë si entitet si ndërmarrje publike në vete, për arsye se do të ketë një model financiar të mjaft të mirë për të shritur Thëngjillin si në Kosovën e Re, po ashtu edhe në Kosovën B, pra në Kek. Dhe nga fitimet që i gjeneron nga Thëngjilli, ta zhvilloj minierën dhe ta mbaj një minierë mjaft të mirë me gjitha kushtet që parashihet të ketë një ndërmarrje e tillë. Pra, Kosova B parashit të rehabilitohet tërësisht, pra do të ketë ndryshim të filtrave, ndryshim të shumë pjesëve të tjera, një kosto për rreth 300 milion euro, të cilat normalisht ajo pjesë pastaj ka atë angazhimin e kompanive vendore në vete. Prandaj vetëm sektori energjetik i gjenerimit nga Thëngjilli parashet qindra miliona euro aktivitete ekonomike. Kosova B, miniera Thëngjillit dhe Kosova Re kanë me qenë motor kryesor të vendit në aktivitetin ekonomik apo në rritjen e GDP-s për 4 vite të ardhshme, të paktën për 4 vite të ardhshme. Edhe kjo është më rëndësi që këtu t'i japim sa më shumë fokus, sepse vetëm këto projekte rreth 2% GDP-s. Kur do të filloj, domethënë, angazhimi i parë i njerëzve, sepse njerëzit na ndjekin natyrisht kanë limëri pyetjesh. Po, angazhimi i parë si do të bëhet ftesa për ta, kush mund, ku do të drejtohen dhe kur do të fillojnë kuptimin konkret të kohës implementimi i tij si projekt. Nëse çdo gjë shkon sipas planit në kuptimin edhe aprovimi në parlament, atëherë unë besoj që fillimi i 2019 do t'i shohim shpalljet e para për vendet e punës. Nëse ka pengesa, dhe çdo pengesë e vonon këtë aspekt. Kështu që fillimi i 2019 besoj që është plani me optimist. Po çka në rrethonat kur në këtë kontingjentin prej 10.000 njerëzve zoti Lluka, do të ketë kërkesa të cilat ne nuk do të mund t'i mbulojmë. Domethënë, do të ketë një radhë të madhe të njerëzve që presin atje për të punësuar, ndërsa asnjëri prej tyre nuk do të jetë
siç e thatë, se I morëm shembull saldatorët, nuk do të jetë saldatorë. Do të thonë, të njëjtit I bie që do të angazhohen prapë në Gjermani dhe ata shqiptarë tonë që eken atje për të punuar si saldatorë do të kthehen në Kosovë në vendin e tyre të kontraktuar nga Gjermania. Apo si do të mbulohet kjo kërkesë? Tashti problemi I kësaj është që mund të ballafaqohemi me një situatë ku duhet bëjmë importimin e shkallësive. Importimi mund të bëhet nga rajoni, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Serbia, qoftë nga Bullgaria apo Maqedonia. Një gjë të tillë normalisht do të ishte katastrofike për ne, për arsye se kur të ballafaqohemi në një papunësi të madhe, nuk dëshirojmë të importojmë fuqi punëtore apo shkallësi të caktuara brenda. Ajo mund të ndodhë shkallësi të caktuara shumë të veçanta ku nuk I kemi në vend, po në raste të caktuara, po për një masë punëtorëve me importoja do të ishte me të vërtetë merr I madh. Prandaj unë besoj që tash kemi filluar përgatitje, siç e kam më herët me donator nga Zvicra, me qeverinë zvistrane, të kemi sa më shumë certifikues të këtyre fushave, në mënyrë që në momentin që fillon ndërtimi veç I kemi të gatshëm një pjesë të madhe të tyre këtu në vend. Pra ajo pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme është gjithashtu tek shkallësi dhe më të veçanta, që nuk I kemi në vend, por që ndoshta ne mund ta marrim një ekspert nga Gjermania. Ta eksperti I Gjermanisë ta transferon atë know-how, atë zhvillimin e atyre shkallësive në nivel lokal. Dhe kjo është një pasuri jashtëzakonisht e madhe sepse nëse ne arrijmë që një fushë shumë specifike ta krijojmë edhe në vend për kapacitet për nevojat tona, normalisht kjo do të ishte faktikisht benefiti më I madh. Mirë, ka edhe disa projekte tjera të mëdha, të cilat pavarësisht a janë pjesë ose jo të dikasterit juaj, do të ndikonin shumë zhvillimin ekonomik të vendit. Do të thonë një pjesë e gjiganteve të Kosovës janë minierat, Tripça, pastaj edhe Brezovica. Ka pasur vazhdimisht debate mbi to, tentativat që të zgjidhet statusi dhe të thirrën investitor cilë do ta zhvillojnë domethënë këtë fushë, por kanë ngelur vetëm në tentativë ose kanë dështuar në planin final. Çka po bëhet në këtë drejtim dhe si thua, gjithë ne vazhdimisht e kemi pas gojën plot me Trepç, me nën tokën tonë të pasur etj, por nuk është që e kemi materializuar në kuptimin konkret as Trepçën, as Brezovicën që konsiderohen ndoshta një prej pasurive më të mëdha të Republikës Kosovës. Sa I përket në përgjithësisë sektorit minerar, po flas, tash jemi duke qenë shumë më proaktiv. Besoj që arsyen pse po I them këto janë disa. E para, Kosova në vitin 2009 I ka shpall 11 zona me interes veçantë, ku janë mjaft të pasura me resurse të ndryshme, mirë po nuk janë leju të bëjnë investimin e to. Dhe nuk e kuptoj arsyen pse deri tash, nga 2009 deri në 2018, pra 10 vite janë bllokuar tërësisht dhe nuk I kemi leju. Në bazat e ekonomisë që mësojmë, shtetet në tranzicion për ta kaluar më shpejt tranzicionin e zhvillojnë fushën e minerare, sepse fusha minerare ka mundësi të heqë investimet huaja shumë më shpejt dhe gjeneron punësim shumë më të shpejt. Prandaj I ndihmon aktivitetet ekonomik, zhvillimit ekonomik të vendit. Dhe një gjë e tillë nuk ka ndodhur në Kosovë, ka ndodhur shumë pak. Tash nga këto 11 zona, veç që kemi filluar procedurën që 4 prej tyre t'i hapim për investimet huaja. Dhe këto 4 kanë potencial jashtëzakonisht të madh. Sjellin investime qindra milionë që të punësohen qindra veta. Dhe për herë të parë tash këto të 4 besoj që brenda 10 ditë apo 2 javë do të dalin edhe në mbledhjen e qeverisë për t'ia hequr atë mbrojtjen nga zonat e interesit të veçantë. Dhe kjo normalisht do të na krijon neve një potencial për të hequr investimet huaja në vend. E para, e dyta është Trepça. Trepça deri më tani domethënë ka pas probleme me krijimin e bordit, ka pas probleme me funksionalizim dhe me të vërtetë është gjëna që një pasuri si Trepça duhet të subvencionohet nga qeveria për të mbetur gjallë. Ne kemi momentalisht rreth 1300 punëtorë në pjesën e Stantergut në jug dhe rreth 1000 punëtorë në pjesën e Veriut, të cilët janë duke munduar të funksionojnë, mirë po janë duke çaluar sepse s'kan investime, s'kan asgjë. Trepça duhet të zhvillohet me investime me kapital privat, nuk mund të zhvillohet me investim nga qeveria. Prandaj një gjë e mirë që është bërë me ligjin mbi Trepçën është që obligimet që I ka pas, borxhet janë mbetur me AKP-n, kurse asetet kanë mbetur me Trepçën, si shoqëri aksionare, ku aksionar është 80% qeveria dhe 20% janë punëtorët. Kjo Trepça dashti me qartësimin e aseteve I hap rrugën për investimet huaja. Dhe normalisht kjo është potenciali më I madh që ka sepse interesimi për Trepçë është jashtëzakonisht I madh. Që I bie që borxhet do t'i paguajë Kosova, ndërsa asetet mund t'i administrojë. Jo, borxhet I paguan AKP-ja, po. Nëse ka domthonë ndonjë padi eventuale, po flasim. Nuk është asgjë nuk është e definuar, mirë po për ta hequr një investitor në Trepçë, një investitor serioz, duhet të jetë pa obligime normalisht.
një gjë që kam bërë me di edhe vazhdimisht jam të promovuar është që në sektorin minerar nuk do të lejohen në asnjë formë kompani spekulative, siç kemi pasur ko pas kohe. Nuk duhet sigurohemi që nuk do të përfundoj asnjëherë as në arbitrazh, nuk do të keq përdoren këto resurse natyrore. Prandaj promovimi do të jetë kryesisht duke targetuar top kompanitë në fushën e minierave. Po themi orientimisht Mercedesi, brendi Mercedesi i fushës së minierave. Arsyeja kryesore është se janë kompani më serioze, kanë kapital financiar, po gjithashtu edhe nëse ata kanë eksperiencë të mirë, përvoja atyre mirë merr shumë më tepër hava apo në përmirëson imazhin e vendit jashtë apo edhe kudo. Prandaj ajo që është tepër më rëndësi në këtë rast për Trepçën specifikisht është që kompanitë që do të ftohen për të investuar duhet të shikojmë kompani që kanë potencial edhe ta bëjnë atë shtimin e vlerës së mineralit brenda Kosovës. Pra mos ta japim vetëm si lëndë par për eksport, po të krijojmë edhe vlerë të shtuar brenda, sepse vlera e shtuar do të thotë vlerë më të madhe, eksport më të madh, punësim më të madh. Pra të ketë fabrikë për procesim të atyre minerale dhe pastaj një mineral i përpunuar mund të eksportohet dhe ne jemi në pozitë shumë të mirë aty. Kur pritet që të bëhet funksionalizimi, sepse në fakt ministër kemi dëgjuar shumë për Trepçën. Vazhdimisht është fol, ndërsa sikur është punuar pak ose fare, domethënë po flasim për një gjigant metalurgjik në rrethonat kur aktualisht e mban për të mos falimentuar qeveria e Kosovës. Jo thatë që është një fatkeqësi e madhe. Kanë kaluar 18 vite, më shumë se 18 vite aktualisht që nga përfundimi i luftës dhe giganti ende fle. Kur mund të zgjohet? Tashti, që plani konkret është së pari tash zgjidhet bordi. Jemi të pritur në muajin shkurt të përfundu bordi. Në momentin që zgjidhet bordi, e kanë aprovimin e statutit të kompanisë, të cilën për të kursyer kohë jemi duke punuar një ekip i ekspertëve të fushës, domethënë që përfshin edhe nga sektori publik edhe nga sektori privat, janë duke draftuar një statut të ndërmarrjes, i cili pastaj bordi do ta ketë një material punues më të gatshëm, në mënyrë që duhet shumë pak kohë për ta modifikuar dhe për ta aprovuar. Në muajin mars presim të regjistrojmë kompaninë si Trepça shoqëria aksionare, ku aksionar do të jetë 80% qeveria, 20% punëtorët. Menjëherë në muajin prill do të bëhet riverifikimi i rezervave të Trepçës. Për momentin ne flasim për Trepçën me rezervat të vitit 70, që është bën kohën e Jugosllavisë, dhe ajo nuk është e mjaftueshme për një kompani serioze të huaj që të investojnë në vend. Prandaj ata dëshirojnë ta kenë një riverifikim të rezervave me një certifikim të sodit, me një kompani të certifikuar sipas standardeve ndërkombëtare. Dhe pastaj ata presin ta bëjmë diku në muajin prill, maj qershor, dhe pastaj nga shtatorit fillojnë përgatitjet për të sjellë ata investitorë që ne vazhdimisht jemi duke punuar në promovim të Trepçës, të sjellim në Kosovë. Çdo plan investim përmes PPP-s paraqet që të aprovohet në parlament, ajo mund të jetë ndoshta një ngadalësim i procedurës, por besoj që interesim ka jashtëzakonisht madh. Tash në fillim të muajit mars do të jem në Kanada. Kam takim me homologun tim. Aty kemi një summit ndërministror të fushës të minierave pra nga mbar bota, ku ka edhe investitorë që janë më serioz nga mbar bota në fushën e minierave, të cilën pres ta promovoj Trepçën në vazhdimsi për të zgjuar interesim. Besoj që veç Trepça ka interesim të mjaftueshëm, por një gjë të tillë me kompani që thash edhe më herët me brende që janë mjaft të forta, pra të kemi prezant në Kosovë dhe në këtë formë ta zhvillojmë Trepçën. Unë shoh që investimet e para të ndodhen në fund të këtij viti apo fillim të vitit të ardhshëm, në mënyrë që ta kemi një marrëveshje që e cila garanton zhvillimin e Trepçës dhe potencialisht e fut Trepçën e të ardhmen në tregun e berzës së Londrës apo Torontos, ku pastaj do të shumë fishohet vlera e Trepçës dhe do të rritë, do të asjell atë emrin e vjetër që kemi sigurisht. Po flasim për 5 vite goxha të begatshme që po presin Kosovën tutë. Unë thash edhe më herët, unë pres që nga prandaj viti 2019 e kam me qëllim. Viti 2018 nuk parashon ndonjë rritje të brutoproduktit vendor të madh, por nga 2019 e pas parashet kemi mbi 6% rritje ekonomike, sipas aktiviteteve që jemi duke planifikuar të zhvillojmë në të ardhmen. Mirë, se jemi edhe në fund të emisionit, zoti Lluka, më intereson menimi juaj për procesin e privatizimit, çfarë po ndodh atje? Domethënë kemi pas një vendimarrje të kabinetit qeveritar, qeverisë Kosovës që ndalohet privatizimi i tokave nga ana e
Agjencisë Kosovare Privatizimit si pjesë e një konflikti brenda ligjit për investime strategjike. Pastaj kemi pas dy kokëfortësi nga ana e Agjencisë Kosovare Privatizimit që vazhduan realisht dhe thanë që do t'i përgjigjen. Është kritikuar shumë ky proces gjatë gjithë këtyre viteve. A do ndryshoj diçka në këtë pikë apo jo? Shiko, sepse është thënë vazhdimisht që kemi asetet mjaftueshme në Kosovë sa për të shitur të vinë njerëz, por procesi si proces ka rrjedhur shumë gabimisht, pronat tona janë shitur për shumë pak para, përveç asaj, domethënë aty nuk është investuar fare dhe është shpeshherë ose të gjitha rastet janë shkel edhe kontratat për investime etj. Dhe nëse ne kemi bërë një gabim me privatizim, ka qenë që kjo, saktësisht që ne kemi dhënë toka me një çmim të maketës për metër katror, dhe së dhe asaj dite janë të pazhvilluar, ju ka ndru kategoria e vlerës tokës për qëllim të fillimit të ndërtimeve, dhe normalisht e kemi shkatru, sidomos sektorin mbrojtësor, totalisht duke i parcializuar tokat. Qëllimi i atij vendimi qeverisë ka qenë që ta ndalojmë një veprim të tillë tashetutje, sepse një pjesë shumica veç është privatizuar, dhe të shikojmë mundësinë që kur qeveria ka një aset në dorë, përmes ligjit për investime strategjike, e targeton investitorë të serioz në një fushë të caktuar. Për shembull, sot ke kompani që janë lider në botë në fushën e agrobiznesit, që kanë investuar jashtëzakonisht shumë në Serbi dhe tash kanë interesim edhe në Kosovë, për arsye të klimës, për arsye të shumë arsye tjera, dhe kanë interes të prodhojnë në Kosovë për të targetuar Bashkimin Evropian, për të eksportojnë në Bashkimin Evropian. Dhe ky interes duhet të përputhet normalisht me ato çfarë i ofron shteti, në këtë rast qeveria. Dhe për t'i ofruar diçka përmes ligjit për investime strategjike, është menduar ai veprim, ai mendim që ne t'i kemi disa asete dhe në negociata me partnerë të huaj, ne mund të krijojmë kompani të përbashkëta. Nuk është të thonë që t'i jepet investitorit dhe investitori tërësisht ta ketë atë benefit të marrës së fitimit të tërësisht me gjitha ato. Ne mund të ndrojmë përmes planit të krijimit të agjencisë së participimeve, ne mund të mbesim aksionar në një kompani, një aksionar pa vendimmarrje, ku investitori ka të shumicën e votave dhe investitori vendos për veprimtarinë e biznesit, por vlera asaj tokë që ne ja japim ka një vlerë të caktuar dhe ne bëhemi aksionar mbas asaj vlere. Mirë, në momentin kur zhvillohet kompania dhe i bëhet një kompani jashtëzakonisht e madhe dhe fuqishme për nga ana e biznesit, ajo vlerë të tokës mund nuk ka vlerën iniciale, ka vlerën shumë të madhe. Dhe pas një kohe 5 apo 10 vjeçore, ne si shtet mund të shesim ato aksione investitorit privat, po atyre vlera shitur shumë më madhe se sa vlera aktuale. Prandaj kjo është edhe qëllimi. Qëllimi është rritja e vlerave të aseteve të vendit. A i bie që ndryshoj strategjia, ndryshojmë ligjin tash? Tashti, ne jemi duke punu, kjo është ligj normalisht do të bëhet, jemi duke punu në agjensinë e participimeve që dire, tash së shpejti e qesim edhe për publik, diskutim publik, sepse është finalizuar koncept dokumenti, dhe ligji mbi agjensinë e participimeve parashet që këto asetet i transferohen agjencisë së participimeve dhe agjensia ka të drejtë pastaj me negociu direkt me investitorë serioz zhvillimin e këtyre biznes planeve të ndryshme sipas nevojës. Mirë, jemi krejt në fund, faleminderit, mua mbetet të urej këtë 10 vjetor të pavarësisë zoti Lluka, natyrisht që Kosova të rri në 5 vite dashme të rrit për 6% zhvillimin e saj ekonomik. S'paku kështu e tha gjatë. Faleminderit, kështu shpresojmë ka më qenë. Faleminderit që ishit në Tribuna Channel sonte. Faleminderit për ftesën juaj. Të nderuar shikues, kaq që kishim për sonte, jemi në vigjilje të 10 vjetorit pavarësisë Kosovës. Biseduam sonte për sfidat e 10 vjeçrit të pavarësisë në fushën e ekonomisë, çka realisht e pret Kosovën në muajt e në vitet në vazhdim. Do të takohemi bashkë prapë të enjtën 20:45 me tema, pra nga 10 vjetori i pavarësisë, do të bisedojmë të enjtën për atë se çfarë Kosova realisht duam. Çka thot brezi i ri, brezi i Republikës, do të kemi të ftuar në studio gazetare, analist për të ballafaqur idetë për Kosovën tonë dhe atë që duam në të ardhmen. Faleminderit që ishit me ne, do të jemi prapë të enjtën deri atëherë mirëmbëjtje.